A jeni gati për një vjersh? Mirë se vini në kanalin Dije. Bretkos e vogël filloi shiu, që një kërpull dhe shko e fshiu. Ja, mere, mbulohu me gjethe, se pastaj të fillon ethet. Dhimbja e fytit fillon pas pak dhe nuk vendot më. Kuak, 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 kuak. Të shtin fillon temperatura. Të zëgripi ashtu si mua. Të pësohesh pjes nuk e më takat. Të i dhesh hop, hop për mi krevat. Pa luaj të mbetesh dhe ti pastaj. Vetëm duke pir ilaçe dhe çaj. Mos haroni subscribe dhe like. Video-në tonë.